Aşdurani telefon. Ape bari. Afiyemiş mi? Ah bas. Alo. Vranakontiyam. Bati kuşye. Vay Mavi İskender Bey. Oy Mavi İskender Bey. Tan uştriya aş e organizume. Oy Mavi İskender Bey. Muret e kalas pa tjetër si janë të pasyshme. Oj, Mali Skander Bey! Nuk ka ushtëri që të pushtoj kala në krujës. Oj, Mali Skander Bey! Kom Turkus ka me hy në kruj! Oj, Mali Skander Bey! Po ti, a e të i sëllmun nga pas? Sysh? Shka ka ambrë? Shathot. Shka ka kontë? Të hopim portat e kalas. Jo, portat? Jo, vërshkontë. Jo, hafkan portat. Ti lem turshit me hymrena. Kala? Jo, mëre. Turshit janë të napru vaksinat? Turshit në kanë prue avionat e kompanis aerore? Jo, turshit janë të nabo shpatat më kërëm? E në hidrocentralit në i kanë marë turshit? Në dhënë atyne, o? Turshit ke kanë të ndërtu në lash e në kurbin mërë, e? Sih, turshit ke kanë të nabo shpitalin e fjerit mërë? Shko kanë mërë të tush? Mërë, shko the? Me turshit jenë a vlazen? Jo, mërë vlazën me turgun. Mërë, kush Skender Bey e ti, mërë? Kush? Qa thot? Kriministri. Kriministri, mërë? Kënd, kush kriministri? Kriministri Elisa Spiropalit? Kush është Elisa, mërë? Mërë, a jeti gjërshka striote? Jo! Kush përë?